Hetuesit shqiptar kanë zbërthyer dronët e dy shtetasve rus dhe ukrainasit arrestuar pak muaj më parë pranë Uzinës së Gramshit me dyshimet për aktivitet spionazhi në Shqipëri. Menjëherë pas arrestimit të Mikhail Zorin bashkë me Svetlana Timovevan dhe ukrainasin Fyodor Mihailovic, teksa po fotografonin ambientet në Uzinën e Armëve në Gramsh, policia dhe prokuroria shqiptare u sekuestruan atyre celular, aparate fotografik dhe dron të pajisur me mjete fotografimi e filmimi. Këto pajisje u dorëzuan për ekspertim në ditët e para të muajit gusht, ndërkohë specialistët tashmë duket se kanë përfunduar kçyrjen e tyre. Burimet nga hetimi thanë se policia dhe prokuroria Elbasanit kanë në duar ekspertizën e një prej dronëve që sekuestruan pas arrestimit të dy shtetasve rus dhe një ukrainas në Uzinën e Gramshit. Hetuesit thanë se nga kçyrja e dronit është zbuluar se në memorien e tij kishte pamje të disa institucioneve dhe reparteve të rëndësisë së veçantë në Shqipëri. Konkretisht dy rusët dhe ukrainasit kishin kryer fotografime e filmime të repartit Renea, liçenit të Bovillës dhe repartit ushtarak pranë tij. Rafinerinë e Patosit, si edhe disa objekte të tjera të rëndësishme ushtarake përfshirë reparte, depo dhe vend komanda. Grupi i hetimit mësohet se është në pritje të përgjigjes së ekspertizës për një tjetër dron të sekuestruar gjatë arrestimit të shtetasve të huaj, po kështu pritet verifikimi i ekspertëve edhe në aparatet celular dhe pajisjet e tjera që u kapën tre të arrestuarve të dyshuar si spion. Javën e kaluar, pozita penale e të pandehurit Mikhail Zorin u rëndua pasi në dosje u administrua akt ekspertimi mjekësor i ushtarakëve shqiptar, të cilëve ai u hodhi lëndë kimike në fytyrë në momentin që u përball me ta gjatë tentativës për të hyrë në Uzinën e Gramshit. Sipas ekzaminimit, rojet e uzinës Ardian Xhaka dhe Aldo Bici, efektiv të ushtrisë, kishin ndjegje të shtresës së lëkurës, dhimbje koke, shikim të turbullt dhe skuqje e tharje fyti. Dëmtimet janë shkaktuar nga ekspozimi me gaz, ndërsa Bici kishte edhe shëmbje tindeve të buta të dorës së djathtë. Mjekët kanë vlerësuar se dëmtimet e shkaktuara hyn në kategorinë atyre që kanë sjell humbje në aftësisë së përkohshme në punë në masën 9 ditë, duke u klasifikuar si plagosje me dashje.